ben şeytanmış. Az graf nu değil mesela. Так сделала, ланцюте те принцип, тисюнерство султаритляр, эдионит кастриодве, урзроем айн регул уштрит тона. Тин армен, мост пайндам кастриотит, эт мост люфтоин пустетин и путишем турк, урзроем, тин мит эдионит кастриодве, тверен, ланцюхен парсипен, надрианополь. Një grusht kalor si shqiptar të retin veç, dhe të përcjallir fmit të sultani, dhe tjen ushtar të ti. Birmani man tors të kulen, e muratit ton të dyt, ymrin Allahu jarrit. He, Gjon Kastrioti, ja ku mri u pradita që të ndash me fmit. Si duket kë klyshqeni ka dhambës se thumba. Do t'jetë ushtari shquar i sultanit. Kjo ashtë toka e adhelë tante. Dado i djerë gjithë ti. Ti duhet jesh gjithmonë për anë ti. Ti duhet jesh syni dhe veshja të dhëtë. Dhe në qoftë se fëmijët e mi do të harrojnë tokën e bardhëve, ti do të përgjigjesh para Zotit dhe para me. Ambicion marrash, edhe i vdekun do të vi ta marrë këtë përgjigje. Zhvilloj një tregti të gjerë. Rrugët e saj kalojnë me stokëve të kastriotëve. Dozha i mapi Venedikut më ka pyetur. A është e vërtet që ti do në t'i falish Skënderbeut të gjitha tokët që babaj jala Gjon Kastriot? Sos vërën bënd, sos mingër javan gjinë bënd. Dhe brëm të është, Thot të bësh, Shqipria do tjetë një provincë turke, vetëm kaq. Ti që kërkon të me thuash me? Ushtrit ungareze e poloneze të Vladislavit gatitën për luft. Kundër Turqis, ne kemi informata se komanda do t'i besohet Janosh Hunjadit, vojvodi Transilvanis. A i është komandant, shumë i zotje i patremur. Milza ta s'kan me kapsu e luanin, patolot ka koqë që ndroni krenat e tyre. E zjarë të ta përblojnë botën barë pa mshirë Osmanit. Nuk
ban zemrosh për para miqve, birim. Unë se dua miqësinë e kaurve. Sa se nikes. Gët! Unë nuk pyta që mendon ti. Tira në te për i riqit për zijesh në punë të i babaj tam. Shko. Këtë për gjau. Let na falë, miko jenë. Gjak zëtësi në rinis. Unë i di planet e ungarezve. Suket kom, ku shima, ku mi dervish, tërgo! Danush emrin ma thonë, nga dera fisnike e topijajve, dhe i veshën roba si decka ka murtuar në këm duke pasuar gjithë një karavanet për me u taku bashkë. Krerët e venit hanë kokën e njeri tjatrit, ta dish popullit pret, nenat nuk qajnë për bitë e tyre të vrarë nga turqit, ato të presin ty. Kovaqet nërmale farktojnë shpata, ata të presin ty o gjërgjë. Se shtere parë që vinë të këti njërës nga Shqipria, por ku pa u mushve sot marë popullit pret, pret sa me parë. Marash, mos valë baba boni, po në asja late. Unë dhe rest me kërcënojnë me luft, atyre u prinë janë është hunjadi. Thonë sa është një komandant i malë. Ti do të shpartalosh, e do t'jesh maj malë. Ti do t'jesh palla par e pranoris. Fare fmi kam prunë Skënderbe, unë të majta dhe të bera lufta. Ti prinë nërbeteja jeni qërtemi. Ata në fillim ishin të pak naqën, veç unë kishe besim. Ty birit të një prinë si jo nga Turqia, unë të vash emnin e Skënderit, për nërët Aleksandrit Macedonis. Ty mund bisedosh me mu, krejt për mërën. Kamzo, dhe unë mund të japë tokat e babajt tamë. Sikur unë tisha veziri malë, që në një gjënë ja mas këti ka fazit, do të bëhesha dinak. Por unë jam vetëm ushtar që në roj mirësine sultanit. Allah së më rëdët, Allah së. Shkruun për mas arsit historin e Osmanve, dhe për shkruun të fitoret e mija. Por na, kur nuk kemi bizedu bashkë. Unë kam artë marrë veshtë. Si do të përfëllojnë beteja ime? Unë nuk jam profet, e as astrolog. Por, ti do të mundësh hunjadi. Unë njadi ashtë komandant i Zotit. Unë moshta mund t'a humbe teje. Atëherë një tjetër dhe t'a fitoj. E ti mendon, se as kush nuk mund t'i thynë Osmanet. Pse kështu? Luftarët t'ja varin fare dituris. Ti i pari që po vjen të bisedosh me mua. E mirë ta.
Unë do t'ju spjegoj. Zhvillimi i gjithë historisë bëhet kështu, tamam si një rreth, që nuk ka as fillë as fund. Patëm rrethin e lindve dhe u coptuar. Lindi perandoria e madhe romakëve dhe fuqiduk. Sot unë përshkruaj historinë ngritjes osmanëve. E nesër... Do të thotë duhet vetëm Mirande, se në cilin e anë mund tjetë pati sot. Pushot jam zot. Unë nuk shoh këto plak arsyn. Arsyn e ngjarjeve njeriu ta njohë nuk mundet. A i nuk ronë për jetë. Njeriu len njëherë për vesë. Kështu dhe popull. Vinë popull dhe shkojnë e që duken o i lartë i Skënderbej. Ti në mëson që ti për ullën a forces për të presin. Kështu, ashtë ma letë kështu. Vec se unë nuk të besoj ty. Nëse rënë dashunia për liri, atëherë populli nuk zhduket kur, di blab njën. Ma e pak shpatën, kryelar. O, oh, e rënë, e ti e djallë, i një printi shkiptar, por ke në nështruar popujt për lavdini për andorisë osmanëve. Mi dhe gojën të pjatë! Zëmërohesh, kurse e vërteta është e vërtet. S'mund të luftohet kundër fatit, o i lartë i Skënderbej. Shumë mirë, koha do të flasë, Laonikus. Shkoj, mamza. Pra dita që janë rova vite tana, erdhë më në punë. Shka në menje tjerëqë. As kush duhet anë i gjojnë anëza? Tanush! Ti i lërshëm, në ty kam besë. Në këtër, ashtë për hunjadi, nërveshëm. Gjithë mund do të gjejë një shok të Skënderbej. Pra qoja, gjava vdek. Tjerë duhet këthejnë Shqipni e duhet të presim. Përbesh të anusht, shpejt do t'jelim vave në malet tona! Thank you.
që më shikon kështu fal. Që më shikon kështu fal. Ti e di, më pëlqen gjithmonë me të shiku. Ti më shikon, dhe e gjithë një hesht. Më thuj të pak të njerë një fjallë. Ti e vajzë princi, e motrës Skënderbeut, dhe e livron tokën tamam si një fshatar e vërtet. Ti këtë ma ke thanë dhe njerë parë. Unë gjithmonë të kam qujtë si një motër të vogër. Kur se të ashti? E qka po ashti? Të ashti kur s'gjohem, e ndje vetën të lumëtën. Pse? Unë e di, ti më ngriesh nga gjumi dhe shkon të lash në burim. Plokët e tua të laguna të shëndrisin në nrezet e dilit. Po kur ti më si e luj me bucel, aj më duket maj mirë se vena. Ti ishe e vogël dhe unë të tërhishe për gëshetash. Kur se t'ashti? T'ashti kam frikë bile dhe të t'afrojmë. Po pse ndodhë kjo gjama mitës? Po ti pse hisht, ma thunë e i fjallë. Parë! Pas mi të dur në fisi gjokajve! Vranë blonë të! Shka no? Dafin! Shka no? Babën shikoje njerë. Qohu, djallo, qohu. Babën për qafo. Na 20 vjetë pritëm bashkë me ty. Dafi. Qërë e këtu më parash. Gjaku duhet marë që i malzakonit. Të majnë prazit prapë gjokët. Kojmë, falë. Meri fisit në thret o gjergjë. Malu pak, se unë nuk u ktheva në dhe për të shiku si shqiptari, po dërë në gjak shqiptari. Gjak u lahet, me gjak sot. Leni vete me te, dhe pristi. Falja u gjakur të gjokaj. Kus që e ti? Ti nuk më duke shman se Gjergji. Ti e Turk. Ti e Turk i e pa. Se nuk më janë shterë qitë mu të shkretës ku të kam dhamë me pi. Lërgoh! Lërgoh! Jo, unë Turk s'kam dhe o në në shtrajnë. Ti thisën dhe mu. Mu që ishën tjetën kemë sutë mos e harrojnë kur madhve. Nën, mi qoj atëherë, djallin tanë. Ta dish, kur malësor dhe vrasin shoshojnë, këzohen kunër shtarë të Shqipnisë. Kur gjithë princat janë grimje, këzohen kunër shtarë të Shqipnisë. Kujto Shqipnin dhe vezlit tonë, kujto nën lumëtonin tonë. Ta, ali gjokën. Thank you.
ma fi? Kushkan? Aja do t'bjer burat e disit gjokajve. Le t'u jetë muroj, zemra nëns. E aj që ka për dërdh t'u gjak, do t'jetë bashkë hasmi im. Bohem sot të dy vlazen. Më shpat nga kali. Ullu. Kalos, tjeri le pri. Ti trimosh, a por ke e frikë se pa më thënë dorën. Ullu. Jedi. Mirë djelësh, sa i dërët fort, një pal i duhet. Na, në dhe prej me.
Lorata s'pëlqen? Nga vjen? Unë vinë nga fushat. Si të qujnë? Gjinë më thërasin. Kush ashtë princi jytë? Valshejt janë princët tonë. Kam qenë rëpë. Paske i? Po, jo. A donë ti, ti luftosh turqit? Duh. Kështu gjinë? Ti i përket o djallosh Shqipnis. Unë përgjigjen para princit. Pra o turisht ashti, në prohuni! Me të vërtet kjo dit, do të metet njetë si dita, mua e shenjë. 20 vjet kudo veç se qenj un kam po. E kam me gju veç se firmje. Kurse sot e mje i veten nër njërës. Vini për lodrave! Me kong e bave le dojnë ushtarët! Araniti, lek të gazini, ta në shtopia, lek të zaharia. Këto njerës ty do të qesin bela, majnën. Do t'i majnën, Hasan. Falem në esë shumë. Ta kesh prej meje.
Vlaznit e mi, e nërta yt at, u bran nga sultani. Vetem dy kastriota kan metur sot në bot. Ti do të bëhesh birë për mu, se mi dhe s'ka njeri ma të shtrejt për mu, o Hamza. Ti po qanë, mos qaj, mu zemra më vajton, por zban të majmë zi. Gjergj! Gjergj, të kërkon populli jashtë. Turqit do të vinë, dhe ata duhet në gjenë përgatitun. Jo apruna unë, atë e gjeta ja këtu mërë ju, mërë zemra rënë të liria dhe, ma një pranë alto vlazen, flamurin e Shqipni sënë, të rego një pratrim një në tuj, ashtu si burët dikur motit, ma mirë të biesh luftin, se të metesh cjërë. Patrick, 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 patrick,
cilë s'ma pengoj. Un nuk duhet ta kem keqë me ta, se kështu dashkan do princa shqiptar. Un nuk dërgoj karavane, si që bëni nderuari senator. Un jam vetëm filozof dhe poet. Por un po ju pyes, shkërkojnë turqit në malet e Shqipëris. Për ta këto male, janë një urë për të hedhur në Europë. Unë sot gëzojmë të rogdorën për paqësuzve të mali dhe të darti të Skënderbe, i cili çdo shkëm të Shqipërisë largët e ka kthyer në kala kundër atyre që kërcnojnë edhe kulturën tonë. Na çmojmë talentin tam si lel, por njënjat e poetit nuk vlenë qështet e shtetit. Ne i kemi marrë vesht të rimrit e më vatë Skënderbeut. Ne të falnerojmë Zotin pra për fitoret kundër turqëvet. Patër nostër ki e sinqerë. Patër nostër ki e sinqerë. Tante di qetër nomen tuam, advenjat renjam tuam, fiat voluntas tuam. Sicut in cielo et in terra. Skënderbeu për në kërkon minë. Në për i dërgojmë do pelhur për ta. Unë të mullojmë lakuricine vetë. Et në nosin tuka sin tentacionem, se të libera nos amalo. Amen. E shiko si flakrin të gurë të qmushë mamit. Unë nuk do të martojnë, ku ashtë të birda tim, pali ku ashtë. Haroje, dashur mamit, haroje, ti e derë kastriotës. Por ti ke që nëmë për mua da fi. Si nëmë të thomë të harosh, moj mamit. Nuk dua të harosh, nuk martojnë nga satanik muzakër. Dhe nuk shkoj në beraq! Mamit! Ti me ndonë se për mu që e më letë me falë fisin e gjokajve, ata ma vëranë pra djali ti të vogël. Pali ku ashtë! Pali! Bol. Urno, prince. Më ty s'flet, princi, por vau. Për këte, në njënit jetit se kemi thonë. Por unë e di se ju duheni me mamitë. Në besohë, Pol. Nga zemrë në dishrej lëmë të njën tuj. Por së mund t'i baj princat që t'vinje në shërbim së Shqipnis. Dhe unë vetën me anë martesash mund t'a forcej lidhjen. Për hirtë Shqipnis, lutem unë sot t'a bashkë të flinë. Ti ke me një të hojë. Qëke përthën? Zoti e ka bekuar lullëzimin e Republikës sonë. Tregëtia me Turqit është baza e këti lullëzimin. Donë të thotë edhe tregtin e ka bekuar Zoti. Por Sultani Osmanëve të Murati mund të dhe të zemrot me ne për shkak të miqësi sonë me Skënderbeu në dozhejma. Dhe prandaj, si duam fitoret e famshme të Skënderbeut.
Asaj, as lek Zakaria, dhe të qëtësojnë për dirë sa mohen nërduar tona një stove qytete shqiptare. Lek Zakaria është futur pra në lidhjën e leshës. Zakaria është smurë. A i është sot fare mirë? E për që dilë në kjo? Sot qishmi e dhe frejmë, arktojmi në këte botë. Nërsa ne isër për atë nasrat në zotja. Vugët e përënis nësë mund t'i din. Dhe ti ke për t'blej tokt, e lek dhe hadri. Unë e pas kam dash qumë. Shtu pra, ne duhet të përkrajim dhe vene ti. Ka duaj unë e bera, ajta është i poftes. Unë poftes. Delio ti prisht vullnetin tim të funit. Tok të danjes do t'i marrë lidhja e princave. Skanderbeu do të kujdeset për tokë të mija. Oh, dhe gjonë ti, dhe gjonë, bulnetin tim të fundit, o prift. Mosë mëno, se vullneti ju do të kyë. Tuni për te, shpirti ti shkoj pranë frolit për nis. Qytetin danjes, e tokat që ka pas trashigim, jala amanet Venedikut. Deti Danjës dahet i gjithë pasunijë e Republikës. Bastashit vetëm qytetarëve të Venedikut u lejohet të kenë vneshtat e tyne në pronat e Republikës. Vneshtat e tujve prishen padollin. Konti i Shkodrës Alberto Giovanni me kamës i dojit Venedikut. Këta janë më pëqisë të tujqit! O, ti qenke? Gjimë! Zoti malu, unë që detë kështu? Unë me gjakë kam pagu këtë sot tokë, kur se këta... Do t'ja më shpirë ti të misro! Me lo, gjimë! Urni Republikës! Urni Republikës! Kjo Republika jote ashtë lavire që rinë gjdo prehen! Këllit, gjimë! Jeta marrë vesh Skanderbeu që i silën këto! Ha krepë të zesë!
Taman! Le ta marrë desh Skënderbeu! Shkojmë! Familie e mole! Dishekt mirë për nashtron, por për të fjetur është zor. Ka 4 vjetë që ashtë kriju lidhja ljur. Dhe ka 4 vjetë që po i fejmë turqi. Miku i në prinsi i njohën u njadin aftën. Ne me në sumusit ungarit dhe të polonis, me u lidhë gjithë zbashkut për të luftu, dhe për të shpartalum anë mikun ton turk, aq, sa ta roj se ku bjerë rruga për Shqipni. Ja, kështu do t'na gëlltisove ne. Vaj do t'na flakshi një kub boshe. Psotin shihisht një jetë mojdonik. Si ka hi e vajze saranitit t'i shikoj kështu burët. Një matë herë i verë. Tërego, që kanë ti do një ka tjetëj? Malë dhe bili, fushat e liruara, kodrat të mbuluara me fytë të gjelbruar. Dhe mu asë gjë? Asë gjë. Kurse mu më duket si kur në për kodrat të shihin anë në miqë turqë. Dhe ma malët sulën jeni qërë. Nërmale tonat nalta me gjak shqiptarit s'përkate që dhe gurë, dhe u rejtja si lavë ma mu lënë zemë. Po ti qëfar bërnë ku nuk me ndonë për luftë? Pi verdi shkruan ligje? Kështu? Apo rinë kryan tande i vetëm si ariu në strofullën e vetë? A? Përse më shikon shtu? Si kur donë të më përpish? Unë nuk jam turke dhe së kam frikë. Mosu zëmëro, mosu zëmëro, unë jam vajzëri dhe më sa që pa mërzinesh, ti pa të duash të bunë.
për ty këndoj me këngë. Dhe unë kisha kaq dëshirë të të shikoja. Kur se ti për arjun strofu? Jo. Ti i ka që matë, ti i ka që fortë ti në një shkëmë, dhe ka që qëdiqë. Pritë. Na, mbaj. E din të njëki, ti ja kalon një ushtrije me torqë. Jufta, për në shkatërën! Shpejt do të kemi më asë njës për të lavru tukën! Po, po, shumë e të rejtë! Robi shko një ushtrije në Skanderbeut, dhe unë nuk kam fuqi ta kthej për sëri! Po, po. Shpejti, robet tona asë do të talon nga robet e kshetarve të fjeshtë! Po, shumë të në finë! Super këtë grave të përzien bisedat e burrave. Të drejt, po shumë. E po, ku të flasim gratë ma mirë se ndashtë? A nej, kush ashtë kjo kastriot që më duhet të nënshtohen? As kush nuk do të nënshtohet o të bi? Me leto, mi që mëse vend zotin e të gjonë. Unë të gjosh, u zotin! Dhe maj më të mirë se tani e kru e muzakë! Sa më në drejtën! Dhe ti të dërë, kesh tulp! Gjej një muzakë dhe kërkon mështetje të kastriotet! Sper ke ty me mësaq, që s'ka që ta e një pastarke! Qenë të fjallë! Ja, që të shërë! Në bani, në bani, në bani! Shtërrishti kështu si gjela të edhi të fryrë! Cili fisë është këtu me i vjetër sarjanitasit? Por une munda krenarin time dhe adha shpatën Skanderbeut! Dhe a y bëjmë bullon me lafi Shqipëri! Dhe ju të gjithi pa të dëmë besën Skanderbeut! Dhe lidhje sonë leshë, dhe unë ju besoma. Fitore, fitore! Qërë kemi fitu në nga këto fitore? Ne në duket, jo lidhje me Ungari, për mardeshti me Turkun. Në Turkun, po, vija pa të drejt. Po, vija në Skanderbeu. Vazhdoni, ju me rakqi piloti, gatue në aturqit. Një rasti mirë shumë që të stoni të ardhënat tuja. Nga sultani do të ketë 10,000 dukate, a i që vret Skanderbeun. E janë në vete gjergjë, mos në fyë. Telja e keqe nuk e priskope. Më falë, Teodor, në konakun tam, unë jam veçmik. Por unë nuk mund të rrim rreth një tyreze me një spabis. Që shesin trek mejerin e Shqipni. Po, po, kje shumë të drejt, vetëm sërë me nëjë që... Pasë është të samoza, nga përshkojmë! Nga përdanim nga Lidhja! Më i tjesë ju se mos movet, që po dëni sët me korë! Ka më dhu, lek Zakaria dhe shpirt, tok të tia Venediku i pushtoj. Ata po degin vleshta tona, grabisim fshatet. Gjaksor dhe kain, malkim, malkim dhe turp. Venediku shtrin dur të i dasht në grabitin e Godan, nërsa në aptu luftoj. Godan! Të luftoj ma dhe kumër Venedikut, në shpeto o zot. Unë kërkova një miqësit mirë, kur se ata kërkoj luft. Let filloj, pro lufta!
Ata e turgjve, varet me Bizantin. Macedonia dhe Bulgaria janë dru në tokë turke. Në qofë se ne nuk raditemi kra për kra, atëre do të zhduket dhe Serbia. Prandaj Gjergj Kastrioti, në emën të lidhjes princave shqiptar, të ftojmë për të bashku kundër turqve. Gjergj Kastrioti, në ftojmë që mos të majë sot lidhje miqësime Osman të fuqishëm dhe të shkoj me barit e maleve të Shqipëris? I ke miqësi me qenin e tërbun! E si mund të gudzosh ti, klysh, bariu t'i thush të fjalë, krajit Shqipëris? Unë mund edhe t'a vras, por unë jam i mshirë. Dere një ashtë. Na vetëm të i tërmojmë turqit! E atëherë askus dhe t'ja për shpërblim për kokën tamë. Na leni vetëm. Se të ndzehemi kotë, ne këtu jemi vetëm dhe mund të flasim si miqë, të gjithë e njohin të rimërin tëme. Ti ke luftuar si Luan Valikar, ti i pari më rinën muret e Shkodrës, por gjitha vdhin të ka rëmbyt e ndërbëu. Me i keqë qenë këti se aj? Jo. Jo, Gjergji, ti duhet jesh mreti Shqipërisë. Ti thonë se ke lenë Turqi. Po, Shqipëri duhet sunoj një njeri besnik i sultanit. Sultani ka për apa fajti matë. Aja dheri këte me kërkesë në Skanderbeu. I gëllin! Te e din të gjithë përveç te. Skanderbeu nuk dështin danë të tokët me dëlezrit. E në qovë se nesër ati dhe t'i lej djallë, a i s'ka gru. Që mos valaj ka premtuar që t'ma s'martohet kur? Arani ti ka vajzë. Donika? O, e di, ajo është e bukur dhe ty t'pëlqen. Veq ma pare dhe t'doj Gjergjit. Dhe ti dhe t'besh dadoj trashëgimtarit Kastriotve. Që kajtë dhe të qeshin nërmale me ty? Menoni për këte. Po, menoni ju për këte. Bëjnë gostit Beratirq.
M'fal, m'fal më mithë që t'prisha lumtunin me falin. Turq! Ku dhe Turq? Në përndim të djelit ata do t'jem para dyerve t'kruj zjerq! Ti na gëzove, ti prune këtu sot lajme të mira. Në bam me dit pra, se s'ka kohë duhet sulmojnë, por ti le anë mistë, me mëri dirin zemër që për një zjerq! Nasë më t'marën vëshma. 30.000 ushtari ishin dikur. E ta shpra krejt ushtria për shohet në sulm. Kok ashtë, pare pran krujz, ishtin petrel. Si shumë gjate ka shtatin, por shëna jashkurtojnë. Se për këtyr të njëf. Po shpatën kitin pa të falj. A e mban men? A e mban men? Gjini! Sot në takoj mu me të prudhurat. Një turk që ashtë pashat. Dhe mit i vetë sultanit. Ti ke pru një pashat turk? Aha, morë për eran që ashtë. Plak. Dhe i ramë, gjithë rrugës ka qitë shqenimas. Hajtë, dilë të shti. Laonikus, shtatë herë me rallë kanë arkë të Turqit, edhe kanë njitë me Turq. Qka shkrove ti o plak në didarin tamë? Ti heshtë, të thotë se humjet ti i përshkrove, jo si humje, por si fitore të mladë. Jo është histori e gjeftët. Ti ke thonë se populli është rëbi fatit, kurse unë po thamë, se fatin e vetë a i vetë e banë, pra është i pa vdekshën. Gëzohesh më kohtë, se vetë koha fletë, fletë. Sa është koha që velosë, populli, shikohë! Qaja, shpejt dhe në konti të filloj kurtët! Qaj!
vitur. Oj, të skrujës, na vetë do të pjem qejve duq. Na do të fejmë që ato të hutër shtjell, dhe këtu do të shtypim si kokra të grunin të dëngur. E, këtë ti mundesh më kthy për shtrim. Zotit krujes, djerç kastriotit,
quajtur Skënderbe. Vllau ton Plavdishën. Vllau, kush qen ka ba me mu fare fis? Francesco Sforza, kunti Milanit. Milanit na jemi drejtu për nim. Ai turon nga zemra martesin me vajzin Arianiti. Pas ka ra shumë vonër më. Gjithë principatat e Italisë shpresojnë vetëm ty. Mu më duhen ushtar, dhe jo shpresa. Mund t'ju nimoni me gzim, për ne është detyr. Por ne s'kemi flot, jemi larg nga vendi yt. Lajm qëllon që t'luftoj burnisht krejt i vetëm. Kush është mo? Mretit fuqishëm e të shunderuem Shqipnis. Sa ma pak nima, aq ma të shumë titujt. Është Donika. Ti s'kesi ti një moshë gjergjë, me te është Dafina. Aja duhet duroj gjitha mundimet vetëm për t'i dhanë jetë misim. Por gruja linë mas një kohet caktume. E atë dhe vijë. Kur do të bëhet i lirë e me që mundim? Doni! Doni! Shiko! Në borë për sëri presin kavalierët, ata vinë qdo ditë nga vendet e huja të Gjergjyë. Kavalierët e Napolit janë të gëzuar që shohin sot Shqiprinë. Këtu në Shqipri u shpartaluan Turqi. E ti menoje se Turqit janë pafyshëm. Kështu me ndonin të gjithë në përëndim. Ju e dini frika, ata janë në ra, kur u pushtua Bizantia. Po, sa vjet jeni? 50 luftetar. Dhe edhe njëherë kaq, njerëz si dhe armë rrëthimi, që po vinë shpejt. Edhe qëti sot mbron, krishterimin ton të shejt dhe të lartë nga pafet. 100 luftar. E mu mduhen dhe 100 herë kaq. Mirë, të falëroj. Gjeq, Donika të ka lindu në djanë. Që rria shtu, e a shpejt e shiko njërë të që djani bëshëm. Gjert, as gja, Donik, as gja. Gjimtarit kastriotve, që kejt dhe të qeshen nërmale me ty. Ta shtinat, gjeni tre kastriota, amza! Prune e një ushtritë të tanë, mund të amarin djalin më sysh. Mos ke frikë, ta finë, mos ke frikë. Ti se shpre diqka, amza? Jo, asgja. Unë do të pi për shmetin e ti. Plot një gotë. Në ramë berat.
Rafti! Și peste, dar du-o țin litru în avară, și coi? Un hamsa castrioti, ai un alci han, i dăl zoni nu ceas. Eu val sultan nezvedi, la munte penin ne păștepia. Ieta sna duhă cea, amev. Tie trahtove ad veun, e cen i turcve, vecie trahtorit! Roft e chop, Skanderbau! Roft e chop, Gjergj, mlodha me kujdes këtu liqët e malësorve të lirë, merë. Të falem nësë, Lek. Do të vinë koha që këto liqët do të quhen kanuni Lek Dugadzinit. Venit duhet të ketë liqët përbashkëta. Po ata, po në gordë minurie, turqit në berat, marrëshin caktoj sulmin e fundit. Dhe në mbramje, erdi pa pritur Balabani, bashkë me 30.000. Ata në ramë prapa shpine. Ku shua ka zëj turqve shtigje? Amzaj. Hamza, ti ke qeni vogël fëmi kur unë t'kam majtë në prehen. Unë t'kam su si mahet shpata. Darush! Tu thush luftarve, rëbë mos t'majnë kur ma. Dur qit në mytën marashin. Gjakun e ti se i ciri dhe ta paguin e kom.
Hamza. Hamza. Po pse ti e bone këte? Shpirti ju të razue kur ty gjesht leu djali. Po që pengoja të fmija, ati do t'i me zvani të ashegim. Dhe jo Hamzajt. Unë jam i vorfen. Gjithë shka unë dojlo në djalit, ashtu rejtja ku në e turgjve. Dokët dhe njerëzit nuk më përkasin mu, por Shqipnis. E për të shka për o më kishë të zili. Po që mungon të Hamzajt, dhu. Sroni. Ku i mund e mund tash, ti kemë pes. Ko ti po na fyn kështu gjergj? Na duhet me nohemi jo të nëzhen. Hamzaj është inak. A i njef mare të Shqipnis, jo ma kej se na. Pra ndel do të vi me ushtrin e sultanit. Tur dhe noj! Republika jo në Shenmarkut është gadi që të ashtit lidhët me ty. Sepse ne duam që si përherë karavanet tona të bje nësë për mes Shqipëris. Apo, këtë të rejtë do t'ja ja. Jam sumimtarën këtë vënd me emnin e sultanit. Dhe nuk duo të fnej me lëkurat të lidhe. E të bine rënë dheu që dhe një si s'kanë dërbeu. Karavani jynë më lëratët e Venedikut që nën tash durës. Gotat arta për tryzën pende si dhe verë Venediku. Lakrima Kristi. Lotët e Kristit. Plogët mos thinjën, mamic. Po kur të shikoj ty, më duket vetja e nderi. Dhe sa herë kam parë në andër. Ja. Narim në mes një pushet blerume, ambull të mëllon kam banë e fshatit. Dhe ti më pose. Atere unë zgjosha. Inglinin kuajt, ushtarët ngërieshin. Kurse ti, ti ishe gjithmon pran meje. Sot, ne do të shpatalojmë turqit dhe Amazon. Ma ku e qofë kuin. E nesër, në do t'je këtë robetekur ta, dhe do t'jim përsër i gru. Mamic. Thank you.
Puste! Puste usted ya, Bayken! Tironio! Brennen Talahut! Dar va! Bayk! Ata, bună salut, disipat! Ti, mă si, de un asil! Sa vedean! Menire, mire! Ata, vole mântrati! Și o pască de hunci, Kevin! Afrika! Sunt mrekulli smutke! Unë një ushtëri në skandërdëm! Kali, shpejt! Thank you.
Kampasun frigdet kamuretun, une kampritun këtë një dhe huma, unë nuk du më shrirë për ideje, hajtë pra më tha! Sopri, e sjell në rëmëndë dhe.
shkonull proper para 17 vjetësh. O të ndërmu më ratin kru. Jo. Dikur unë kam pas kujtes shumë të mirë. Ashtë dita ashtë gatërimit me metit. Jo, Gjerg, jo. Sot unë mbushëm plot 17 vjetë që ne jemi martuar. A, po. Kjo dit më ka dalë fare nga menja sepse, para kësaj dit lë masaj gjitho për amëver vinin me ushtri Turqit. Dhe sa herë ti pajtoje princat që grimeshin kurunësishe dhe më ledhëshe buk për e shtri. Unë të falem nërës, jetë shtirë ke kalu do nik. Jo, Gjergj, ti dhe Shqipëria jeni të pandarë në zemrën time. Dhe në qofë se duar të mjetë dobë të të ndimuan, do të që të ndimuan atë dhe unë. Kjo është mburrja dhe lumëturja ime, Gjergj. Vjen nga Venedikë. Kalajmë nga Tanushi? Jo. Ti pse erdhe? Zonje, burri juaj do të pinja tri pika nga kë i lasi rrallë. O, signora, pije. Plaket dhe i do një. Plaket. Gjergj, mosë bëj keq. Pije. Shikoj e pak këtë budova të rasha luplek. Aj, ngob gjithnimi i lache dhe rëvate për pyrë lidhin. E nuk ka shumë ko që njështë e njështë për të ndra. Senati Venedikut turon nga zemra jetë gjarë. Ta mërmenja, tash Venediku kujdeset për mu. Sepse aja shveti dhe të rumë të luftoj me Osmanit. Turqit i kanë putën në dorë ishu që dikuri për kisë në Republikës. Dhe një dita një tjetër do t'ju vinë miq në Itali. Ti ke porositur armë dhe topa kështjelash, ata janë ngarkuar ndër anije dhe shpejt do t'arrijnë, patjet. Kësaj herë, me gjithmend besoj. S'mund të eqet ma me drëdhina e dinakri, shporë. Me të vërtetaj, ashtë të rejtën mjaftë, por në verje kam si ma parë. Tanushi të tërgon flamujt, Turqit u cyen! Bravo!
në gjëj. Po mos i urni. Dvi këtu. I shikua plak në herë atë për cilin këmën. Ja, vej se aj, është këto. Ja, kuar. Jeten kang je poaj, pot falimdere e sprav djerq. Po tu tregoj njerëzve, se un t'pash. Gjergj, pse e bane këte? Moshta, ky, dhe unë, si jemi një? Si moshta, populli, dhe ne, si jemi një? Dhe për të vdesun e ti e pali e ti, të të rojt populli. A i parab dhe për leshet më anmisht, e të të fidon. Do të thot, kush më të klasë, se janë mi dopt? Dhe se dur të minja, sot nuk mund të amajnë shpatën. Gjithmonë do të thonë, se ka e limë ka pëcen push e dhe, dhe shpata ime, qanë, malë, në dyjë.